ju dini gjithashtu që ne jo çdo ditë qëndrojmë vetëm në Tiranë. Bredhim, do thoshte kolegu im i dashur. Përdalim edhe në përvende të ndryshme, jo vetëm të botës, por edhe të qyteteve që i duam pak më shumë, me thën drejtën, dhe i kemi pak më xhanse se vendet e tjera, me thën të drejtën. Po. Ne gjatë kohës pandemisë, po mbi gjitha edhe në raste të tjera, jemi ndeshur shpesh me raportime që janë bërë nga kolegë, nga gazetar, edhe gjithë kemi qenë të interesuar për të marrë vesh informacione që lidheshin sigurisht me trejat më të fundit edhe me aktualitetin. Megjithatë, ka pasur disa raportime që kryesisht janë bërë nëpërmjet Skype-it, janë shoqëruar me incidente, le të themi, të sikletshme për personat që kanë qenë duke raportuar dhe duke bërë lidhjen, por kanë bërë gjyrën e rrjetit sepse për pjesën tjetër për shikuesit e tjerë që kemi qenë ne kanë qenë shumë interesante edhe gazmore. Ne i referohemi një raportimi të gazetares së Radio Televizionit Kosovës Gjeraqina Tuhina, e cila jeton në Bruksel, por raportonte mbi samitin e Zagrebit. Në dhomë futet djali i saj 4 vjeçar Uliksi, i cili edhe pse ama po fliste donte ti dhuronte një përqafim edhe ishte kurioz për ditur se çfarë po ndodhte. Videoja është kjo. Kasimi fuqi plot kurse që dhan parve të Bashkimit Evropian. Evropiane. Domethënë Uliksi nuk ishte interesuar. Përshëndetje edhe për bukuroshën e vogël. Edhe ideja ishte për t'i dhënë mamit një përqafim, edhe pse ishte duke përtuar live për televizionin në kontakt Kosovës. Me të ngritur kokën mbi supë, përshëndetje, halo. Halo. I pa interesuar as pak për samitin e Zagrebit, po këto janë situatat që bëjnë menjëherë xhirën e rrjetit. Edhe ne tani do të shkojmë në Skype për të folur dhe nuk e dim si do i gjejmë sot. Gjeraqinën, mirëmëngjes. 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 Sot jam më rahat sepse këtë javë janë hapur shkollat në Belgjik. Andaj edhe jam larg nga Ulik. Tam se ke mbyllur derën me çeles. Gjeraqina, aman duhet thënë që je e papar. Ne sigurisht që të kuptojmë pak më shumë për publikun, besoj që është e qartë se është shumë e vështirë që ti të arrish të mbash seriozitetin, të raportosh lajmin edhe aq të rëndësishme saq edhe po raportohen lidhje edhe me samitin e rëndësishëm, ndërkohë që y dy bir të ngacmohen dhe të varet mbi qaf, dhe ndërkohë ty nuk të lëvizi qerpiku edhe vijove raportimin. Na trego pak për këtë moment. Faleminderit për këto fjalë. Po, ishte shumë e sekletshme, ndonë se kam pas reagime shumë pozitive nga të tjerët pas përfundimit, me që kam arritur fatmirësisht që ta menaxhoj këtë atmosferë, mirë po për mua ishte e sekletshme, sepse nga momenti kur e kam dëgjuar se më është hap dera, e kom ditë se çka po bëj. Sepse Uliksi është i tillë, unë edhe kur shkruaj në laptop ai gjithmonë është në qafën time, ka një lidhje pak më speciale me mua. Mm-hmm. Dëshiron fizikisht të jetë afër meje tërkohës. Është krejtësisht normale për fëmijët. Po, pa tjetër, se është vetëm 4 vjeqës, s'kam si t'ja spjegoj këtë gjë. Vësaj në atë moment, i tërë fokusi im ishte që s'paku mos të devijoj në atë shfar flasë, sepse është ajo përgjithsia ndaj audiencës, po, situatë i arzakonshme, po, momentet i arzakonshme, po gjithsesi audienca nuk ka bërgj që t'jet peng, po, apo për viktim e rëthanave tjetësime. Ama audienca absolutisht e ka shijuar edhe i ke dhenë mundësin që t'kishte një moment në të vërtet të bukur për gjitha ta që kanë patur fatin t'a shihnin mi një herë live këtë raportim krejtësisht speciale, dhe kjo duhet thënë se nuk ndodhë shpesh, dhe këto janë ato momentet që gjdo raportues, gazetar, e bëjnë më të prekshëm, e bëjnë më njerëzor, e bëjnë edhe më pjesë të familjeve nga ku hynë nëpërmjet ekranit, apo jo? Po, pa tjetër, mirë po, gjithsesi, s'paku vetës nuk doja falja, po që se doja humbja kontrolin. Mirë, do me thënë, të hypen po. Nervat? jo nervat, më shumë ishte ai mobilizimi im se e dia, duke ditë karakterin e qunit, sa është qapë kënë, qka do që do i thoja nuk do kishte funksionu. Që më mirë lëret të gjitet, lëret bëj, po, të arrin të dhejnë ma... Ndërsa unë të vazhdoj atë fokusin tim në atë se qfarë po flisja. Si e përfundova paraqitjen, me njëre mora në telefon redaktore në lajmeve, se vetëm dhe vërtetoja se a ishte në rregull, a kisha sens në atë se çfarë po flas. Kur e kam rishikuar videon, i pash sa gabimet mia që ishin më shumë lapsus lingua, okay, i afala vetës, mirë po megjithatë jam krenare se i arrita që t'ja dalë që ta mbajnë në kontrol të ratë situatë, cila për juve ishte simpatike,
por për të marrë si ishte stresuese. Dgjoj kur mbyllë Skype-in, pasi raportove të morën njerëzin telefon, pa dhe telefonata reagime të menjëhershme për atë situatën që ka ndodhi? Menjëherë, dhe ato. Kush të mori, çfarë thon? Në notifikimet nëpër Facebook ku kanë mbri njerëz ta bëjnë një print screen dhe menjëherë ta publikojnë në Facebook. Ndërsa i gjithë fokusi im ishte Ulixi, sepse ai vetëm më tha se kur do e bëjmë këtë gjë prapë. Dhe donte një lidhje tjetër. Dhe nuk ishte kohë e pakët, ishte rreth 2 minuta që qëndrove në raportim live. Po gjëra janë dukur se 2 orë, ato 2 minuta. 2 orë, 2 orë të tmerrshme. 2 orë të tmerrshme për ty, të bukura për publikun ashtu siç tham, edhe prandaj edhe më njëherë videoja u bë virale, u shpërnda, u klikua. Tani si po ndihesh edhe për këtë pjesën tjetër që publikisht të jep një farë bonusi duke qenë se bësh edhe më simpatike për publikun? Nuk kam qefti takoj asaj kategorisë njerëzve që promovohet në rrjetet sociale. Unë i kam të gjitha profilet në për këto rrjete ku më shumë postoj çështje private apo ritransmetoj lajme. Nuk e promovoj vetën në rrjetet sociale, nuk kam qef të shëndrohem në... ta quaj ashtu yll viral. Dua të jem ajo që jam dhe të vazhdoj punën time, më vjen mirë që e kam menaxhu këtë situatë, nuk doja falja vetës, po të ishte e kundërta. Duket që je goxha kritike ndaj vetes, po Ulixi e ka bërë paksa me hile për mamin sepse i ka ardhur nga mbrapa. Un kam pas shpesh raportime të fëmijëve që mund të kenë krijuar situata live, po që prindrit i kanë pasur përbar dhe i ka, thjesht i kanë marrë dhe janë me shumë lezet i kanë neutralizuar, i kanë futur një të përqafuar kështu, do të them prindi fëmijën, kurse Ulixi ishte gjithkohës mbrapa, kështu që ti duaj shumë kohë për të kthyer dhe për ta mbledhur. Nuk ka mundur ta marr ta përqafoj sepse kariga ime është e tillë sa ai nuk ka ku të kapet, ai praktikisht ishte duke u kacavier. Prandaj unë fizikisht nuk kam ujta marr ta ulim prehër e ta vazhdoj. Muhabetin prandaj e lash sepse është diçka që Ulixi e bën rregullisht e di se as nuk do të rrezohet. Është mënyrë përqafimi ti edhe vetëm e lash të vazhdon. Mirpo është shumë interesante se historia me mua dhe me Ulixin në kontekst të raportimit tim është që nga dita e parë kur ka lindaj. Ai për shembull ka lindë me 22 mars të vitit 2016, në mëngjes, në ditën kur ka ndodhur sulme terroriste në Bruxelles. Dhe unë praktikisht nga spitali kam raportuar rreth ngjarjeve të Bruxellit. Imagjino pak. Domethënë paraqitja ime e fundit ishte në mesditë, ndërsa Ulixi lindi në 12:25, të njëjtës ditë. Kështu që tani më është etabluar një lidhje e veçantë e punës ime me Ulixin. E qartë. Gjeraqina, ti me këtë emër kaq të veçantë, edhe që duket sikur ka humbur sepse nuk vendoset më. Sa u bë që ti jeton në Bruksel edhe i angazhuar sipas me punët tua edhe si raportuese për televizionin kombëtar të Kosovës? Unë jetoj në Bruksel që ka 20 vite. Kam ardhur në mars të vitit 2000, ndërsa në gazetari jam që nga viti 96 që i vje gati një qeret shekulli. Emrin e veçantë kam nga mamaja ime, cila të rjetën ka ndruar që të ketë një vajzë me këtë emër. E thotë se ka qenë sigur se vajza e saj nuk do e ketë karakterin e butë, prandaj do përputhem me emrin që kam. Është pak vështirë me këtë emër që të shqiptohet në ajo do ishte pyetja jonë radhës, si i thon Belgjikasit Gjeraqinës? Gjeraqina. Ja, nuk është si afro Gjeraqinës ton. Absolutisht jo, po prap bukur se më kishte një transformim që ndoshta s'do na pëlqente. E vërtet. Bashkëshorti yt është Johan Gorani Gjeraqina. Edhe është një prej aktorëve më të njohur të viteve 90. Qoftë se mban mend se ta kujtojmë ne. Dhe për gjë. Bashkëshorti im është Johani, po ai ka qenë aktiv dhe është vazhdon të jetë i njohur në Kosovë, vazhdon me aktivitetet e tij këtu në Belgjikë. Është aktiv në televizion, në film, në teatr, ndonë se në mënyrë krejtë me qasje krejtë tjetër, sepse tregu kosovar dhe emri i ti në Kosovë është shumë më i madh në krahasim me Belgjikë, po sido që tjetë duke qenë një i huaj që ka nisë nga zeroja këtu në Belgjikë, ka arritur që të krijoj edhe këtu një emër, ka arritur që ta njohin dhe njëherë edhe njerëzit në përrrugë të kërkojnë Samir. Samir. Sidomos në shkollë print e nxënësve që janë në shkollë me fëmijët tonë kanë një farë lidhje të veçantë të cilën e shohin sidomos në televizionet belge. Gjeraqina, kush e ka punën më të vështirë për ju dy?
në këndvështrimin tënd? Besoj që e ka Jehoni punën më të vështirë, sepse Jehoni menaxhon edhe në punën time. Kam përkrahjen e tij të plot për punën që e bëj, përderisa ai e din pak a shumë orarin, e din kur do të shkoj, kur do të kthehet, puna ime është pa orar, është pa plan, ndodh që ai mos të llogarit në mua në shtëpi, sepse ka ndodhur një ngjarje në buset që të cilën duat ta përcelin, ndodhin që duhet të udhtoj, që brenda ditës të merret vendimi që unë të udhtoj dikun, dhe kam përkrahjen e tij të plot. Ai është aty që të ndihmoj edhe në shtëpi, edhe ndaj fëmijëve. Prandaj mendoj se ai ka punën më të vështirë, sepse pos punës së tij, ai bën çmos që unë ta kryej shumë lehtë punën time pa pengesa tjera, të cilat ti bën deshte, ti bën familja këtu, sidomos kur jeton jashtë dhe nuk e ke askën tëndin. Ne jemi praktikisht vetëm, nuk kemi asnjë familjar këtu, e kemi vetëm njëri tjetrin, prandaj vetëm mbështetje e kemi njëri tek tjetri. Dhe ashtu kështu gjëra që na përveç të gjithë simpatisë që tashmë e kemi për ty, sa po shtohet sa doza të mira me këtë mesazhin e bukur që në një farë mënyrë përcoll dhe duke treguar në mënyrë sinqert atë se çfarë ndodh në familjen tënde. Edhe se sa të mirë e keni atmosferën, kështu që të falenderoj edhe për këtë pjesë, nuk është e shpesh që ta dëgjosh edhe të përcillet sidomos në media. Po është e sinqert, da unë siç thash, nuk jam person që e promoj voj vetën media, nuk jemi çift të cilët dashurohemi në rrjetet sociale, që i dërgojmë zemra, apo urojmë ditëlindje njëri tjetrit. Nuk është pak budalak, kur jeni afër, pse të shkruajmë në Facebook, kur jeni në klinë. A mund t'je mu fansja jote, mundet të lutë? Mbase, pse jemi të mbushuri, kemi shumë dashuri, shumë grosin shpim, mbase nuk kemi nevoj të dëshmojmat. E keni shpirtin plot, duke patur shpirtin plot. E kemi shpirtin plot, po, dhe të është asfa nevoj që t'ja tregojmë tjetrit, po është me rëndësi ajo qetësia që e përjeton mbrenda në shpirtin tënd. Me atë që e ki afër, dhe unë jam njëri me fatë që e kam Jehonin afër. Po, aqë e rëndësishme sa edhe të ndrosh bravën e vendosin një qelsa sa e dhome, Gjeraqina. Sot kendo një raportin të radhës, apo nesër cili është më i afër ti? Raportimi fundit ishte gjatë ditës së djeshme, me që unë zakonisht mbuloj aktivitetet e bashkimit evropian në lidhje me Ballkanin Perëndimor, me të gjitha 6 shtetet e BE-s. Tani tema më e nxehtë është çështja e vazhdimit të dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e raporteve, dhe tema tjetër e nxehtë është çështja e Shqipërisë, reforma zgjedhore dhe si do të reflektohet ky ngërç në prezantimin e kornizës negociuese e cila pritet të ndodhë javës që vjen, ku Komisioni Evropian do të prezantoj kornizë negociuese për nisjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Tash më dihet se për Maqedoninë e Veriut praktikisht do jetë pakushtëzuar dhe negociatat do të nisin sa më shpejt. Ka ecur para Maqedonia. Maqedonia ka ecur para shumë moti, po ishte peng i një kontesti bilateral me fqiun me Greqinë, ndërsa Shqipëria është peng i problemeve të brendshme. Shqipëria nuk ka trashëgimin nga e kaluara. Shqipëria nuk e ka trashëguar historinë e ish Jugosllavisë dhe luftrave, mirë po Shqipëria ka problem me shoqërinë brenda saj dhe me, të hajde të shprehem ashtu, mungesën e vullnetit që të bëhen kompromise në mënyrë që të qohen çështjet përpara. Imagjinoni Maqedoninë, e ka ndruar identitetin vetëm për hir të integrimeve evropiane. Tani kjo çështje, kjo çfarë po ndodh në Shqipëri, besoj se do të reflektohet në nisjen e negociatave. Është ditur se nuk do nis paralelisht me Maqedoninë, mirë po nëse Shqipëria nuk e kap tani trenin, do jetë shumë vështirë të nisësh vetëm. Është janë procese normale këtu në Bashkimin Evropian. Shikoni rastin e Kosovës dhe çështjes së vizave, vetëm si paradigmë. Kosova ishte në grup me Ukrainën dhe me Gjorgjinë, që është në vitin 2016, kishte nevojë ta plotësoj edhe një kusht në mënyrë që të liberalizohen vizat. Ishte plani që të bëhet krejt në grup. Kosova e humbi këtë moment, ikën Ukraina dhe Gjorgjia, tani Kosova ngeli. Dhe do ta ketë më vështirë. Ana negative dhe gjithmonë është më vështirë kur je vetëm. Është shumë lehtë kur je në pak. Meqense të kemi dhe më beso po e shijojm pafund ne e madhëmendja akoma më shumë publiku këtë mëngjes, këtë intervistë bukur me ty. Ta shfrytëzojmë dhe pak të gjithë informacionin
absolutisht profesionale dhe sakt që ti ke. Mendimi zyrtar i Brukselit për Shqipërinë dhe për gjithçka po ndodh brenda në Shqipëri në lidhje jo vetëm me reformën drejtësi, por edhe me gjitha zhvillimet e tjera dhe kushtet e vëna të qarta tashmë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Cili është sipas informacioneve që ti ke? Po shikoni, Komisioni Evropian, përkatësisht Bashkimi Evropian, merr informacione nga më shumë burime. Raporti mbi vendin është bibël, kushtetut vjetore e secilit shtet, dhe ajo është mbledhje informacioneve që merren nga burimet zyrtare, nga shoqëria civile, si dhe nga zyrja e Bashkimit Evropian në vend, dhe krijohet një pasqyrë pak a shumë reale. Andaj, çka do që pushteti apo opozita dërgon se informacion në Bruksel, ata kanë kanale tjera për t'i vërtetuar informacione. Prandaj nuk mund edhe të mashtrohet Brukseli në këtë kontekst. Jo, e qartë. Vetë fakti se Shqipëria ka shumë kushte, shumë kushte se Maqedonia që të nisë negociatat e antarësimit, të tregon se këta janë të vetëdijshëm se sa probleme ka brenda në shtetë. Mirë po fati, Shqipërisë ishte se ishte në grupë me Maqedoninë. Është kjo tregimi që ju tregova si me Kosovën, tregimin e treni. Prandaj, drita jeshile për Shqipërinë u murë vetëm se ishte pjesë e pakës së bashku me Maqedoninë. Mirë po tani gjithçka i takon Tiranës zyrtare, se nëse dëshiron që të ecë tutje, apo dëshiron të mbetet në grupin e shteteve të fundit. E nuk është shoqëni shumë e mirë, sepse shtetet e fundit janë Kosova, me probleme shumë të mëdha, me peshën mosnjose, me çështjen e krimit organizuar, korrupsionit e tjera e tjera, kemi Bosnjën dhe Hercegovinën me probleme brenda funksionale, sepse shteti si tim nuk funksionon. Andaj nëse Shqipëria nuk përshpejton dhe nuk e kap hapin me Maqedoninë, do të ngjelet në këtë grupin e fundit, grupin atyre që Betem për vjesht. Nuk besoj as për vjesht. Po, betem për vjesht, si që thojmë në shkollë. Po, si në shkollë. Gjergjina, falinderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne, të urojmë një ditë mbarë. Falinderit Gjergjina, një ditë mbarë edhe shumë suksese në gjithçka. Merë përsi për të bësh një jetën tënde, edhe shëndet e dashuri e gjithçka të mirë për familjen tënde. Faleminderit shumë që më dhatë këtë rast. Gjithë mirat me Gjergjina Tuhinën nga Brukseli nëpërmjet Skype-it.